Krishtlindjet po afrojnë dhe kjo do të thotë që është koha të fillojmë të zgjedhim dhuratat, një aktivitet që disa e urrejnë dhe disa e duan. Cilat shenja të zodiakut kanë një tendencë të lindur për t'u dalluar kur zgjedhin dhuratat, duke krijuar lidhje të veçanta përmes tyre? Gaforrja. Gaforret njihen për natyrën e tyre të dhembshur. Aftësia e tyre për të perceptuar dëshirat dhe nevojat e të tjerëve i bën ata të shkëlqyer në zgjedhjen e dhuratave kuptimplote. Ata janë të ndjeshëm ndaj ndjenjave të të tjerëve dhe zgjedhin dhurata që përcjellin ngrohtësi dhe dashuri. Gaforret shpesh e kalojnë shumë kohë duke menduar për dhuratat e personalizuara që pasqyrojnë lidhjet e tyre emocionale me marrësin, duke krijuar një lidhje të veçantë përmes dhuratave që japin. Virgjëresha. Preciziteti dhe vëmendja ndaj detajeve janë të dukshme në aftësinë e tyre për të ofruar dhurata praktike dhe të dobishme. Njerëzit e kësaj shenje analizojnë me kujdes preferencat dhe nevojat e atyre që i rrethojnë, duke kërkuar dhurata që janë funksionale dhe që mund të përmirësojnë jetën e përditshme të marrësit. Peshorja. Ndër shenjat që bien në sy kur bëhet fjalë për dhënien e dhuratave, është peshorja. Dashamirës të bukurisë, elegancës dhe harmonisë, peshorët kërkojnë dhurata që janë estetikisht të këndshme dhe përputhen me shijen e marrësit. Aftësia e tyre për të marrë në konsideratë të dyja anët e një çështjeje përkthehet në dhurata të ekuilibruara që sjellin gëzim dhe harmoni për këdo që i merr ato. Ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar.